Duhet apo nuk duhet ta shndrojmë teatrin e komedisë në një teatr eksperimental? Kjo është pyetja që ka ndarë prej javësh tashmë në qëndrime pro dhe kundër artistët vendas. Një debat i cili ka marrë nuanca politike, ka sjellë firmosje peticionesh kundër propozimit të Ministrisë së Kulturës dhe ka shkaktuar jo pak zhurmë edhe në rrjetet sociale. Milto Kutali, regjizor prej 25 vitesh, shpjegon për Vision Plus pse ai është kundër. Për të, institucionet e tilla, pra ato eksperimentale, duhet të jenë nisma private dhe jo shtetërore. Tu siç është i ndërtuar ky teatr, ky nuk mund të jetë kur teatr eksperimental. Pse? Që nga godina, që nga struktura dhe nga gjithë aksesorët e tjerë, e para. E dyta, nuk ka teatro shtetërore eksperimentale. Pra, Milto Kutali merë përsi për të ndërtoj si trup e lirë një institucion të quajtur teatri eksperimental dhe askush nuk ka të drejtën që t'ja mohoj një gjë të tillë. Por krahas opinionit të artistëve me një eksperiencë të gjatë në teatr, qëndron edhe mendimi pro i të rinjve, jo më pak të suksesshëm vitet e fundit. Enton Kaca, i cili vetëm pak muaj më parë solli një shfaqje ndryshe në teatrin kombëtar, shpjegon çdo të thotë eksperimentale dhe pse ne kemi nevojë edhe për të. Hap shumë i rëndësishëm për të zhvilluar një diskurs pak më filozofik, më poetik, më interesant, më artistik, jashtë nevojave bazike dhe kërkesave shumë bajate për një teatr të jetë specifik, të ketë një gamë të gjërë bashkëveprimesh midis artistëve të ndryshëm, kryesisht të rinj, cilët mendojnë dhe punojnë së bashku. Vetëm një javë më parë, Ministria e Kulturës dërgoi në kuvent propozimin për ndryshimin e emrit dhe funksionit të teatrit kombëtar të komedisë, por Komisioni i Medias se ktheu, duke specifikuar edhe njëherë diskutimin me vetë artistët. Nga ana tjetër, Teatri Kombëtar i Komedisë u krijua në vitin 2010 pas një vendimi të qeverisë Berisha për të ringjallur skenën e ish estradës.